Tentativa për të shpëtuar një 15 vjeçar mund t'i kishte kushtuar jetën Bardyl Duzhës. Ai tashmë ndodhet jashtë rrezikut në spital nga ku ka rrëfyer me keqardhje momentin e incidentit ku humbi jetën 15 vjeçari me inicialet KL. Punojësi fabrikës së këpucëve tentoi të shpëtonte adoleshentin kur përfunduan të dy në gropën e ascensorit, rënje që për 15 vjeçarin rezultoi fatale. Po zbresim materialet me ascensorin e punës. Ato tavolina, stola, bazat e materiale së punës, qarë në dushin. Momentin në fundit, i kam janë qësorë lartë, si gjithmonë si ertë e tira, me morë zbrit materialet, pa pritur vetë dhe në kati tretë, duke ndalurat të ndëllonja qësori nuk punonte. Po për momentin në vetë u odha, në katë tretë, në qësori odha në katë tretë, të bazamenti sheshpëshimit. Pa pritur, duke ikur, këtheva koko mrapa unë, kishe qenë një fëmi mrapa. Pa ndonë në pasë? Meja, ishte edhe dhe i dhe ishte varur të kancesori poshtë. Në nancesori, që të fundi kemës. Vete në mrapa unë, pas të me kap fëmi, që ta të në vetja ime, që mos bëjnë të poshtë, ishte varur. Merë dhe kolibri dhe mua dhe bim të 243, bim grupë të qesorit. Duzha ka marrë plak të shumta në trup si pasoj rënjës nga lartësia prej 6 metrash, por mjekët e spitalit të Durrësit shprehen se e ka kaluar rrezikun për jetën. Ngjarja e rëndë u shënua mes ditën e 26 gushtit rreth orës 14 në lagje numër 14 Shkozet. Sipas policisë, 15 vjeçari me inicialet KL gjeti vdekjen e menjëhershme pasi ra nga një lartësi prej 6 metrash në ascensorin e një firme këpucësh, ku ishte e punësuar e amajti.